desktop, cui desktop, cui desktop, cui desktop, cui desktop. Ai, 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 ai. Po pak më shpejt se na nxirë shpirtin. Avash, edhe pak. Po. Rri aty. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se vini tek e Marta e Zester. Por, çfarë mesazhi kemi neve sot për ju? Kjo plak grua me flok kaçurela, po si shikoni se ka shamin, që i doli mjekra duke pritur të vëllan. E hëngërt, mort, e hëngërt. Kjo pra është nën Zenua. Nën, ngrije kokën lartë të mojnë. Mirë mbrëma, nën, si e? Mirë mbrëma, mirë. A e keni provuar nën Zeno, ta hiqni ndonjëherë këtë mjekër? E, morë biri nënës, më doli mjekra duke pritur atë zivë la. Kam gjithë jetën pa e takuar, një jetë të të. Nëse ju nuk e ishni do të vetë, ne ju dërgojmë tek berber Bezheti. Êshtë një berber. Por, ky berber ku është? Tek pasticeri Milahaqi. E njef pasticeri Milahaqin? E njof. Atër, aty pranën, ti mund ta heqesh dhe mund ta rryesh. Ulodhe të keqen, nesë. Atër, të keqen, na thuaj dy fjalë. Pse jeni sot? Pse keni ardhur sot? Po të thash, kam marrë të takoj atë vëlla Ziu. Kam një jetë të tërë pa e takuar. Një jetë të tërë të ndëruar të reshikuash. Një jetë të tërë. Sa keni, sa? Kam që pardje. Që pardje nën Zenua nuk shikon të vëllan? Nën Zeno, mërzitjet kalohen me birën bufla. Është bira ime. Dhe qfar bëjmë ne pas birës? Qfar ham pas birës? Nga to i lakët për kokën që shetë ti, di gjurë. Jo, janë sa... E, po, ma shpjegoj e mime, qa shkon birë ato? E, qa shkon birë, mas birën, mas e vem në halenem qa bim mas birën. Bira shkon me salqicet kalë pa fulli. E disi janë ato në Zeno. O, ardit të keqe nëna. Do në zhjithë shalët apo të bësh ka këto breakdance? Qaj ke këto? Lese i kemi lëngë ose s'kemi mosh tashi. Atë keqe, atë jo. Nuk kemi mosh për këtë gjë. E, mora vesh, më falë. Atje, leta shqarën për publikun. Sa vjeç jeni në Zeno? E, të keqe, në zmanë, mëndë kur ka lindur. Tani duhet të jemi nja 28, 29, po pa frikë. Po paskeni rënd. E, jam shumë e përdorur. Atje. Kam bërë shumë kalamaj. Atëherë pra të ndëruar të në shikues. Kam bërë shumë kalamaj. Sa ke bërë minë në satë bërë? Sa ke bërë se i dashke gjitha ti të regosh? Folë, sa ke bërë? Jo, s'kam kalamaj, po kam menduar që po më mori në njëri do bëj, goxha. Jam pjellore kështu se e sho veten. Po si e shef me ti s'ke provuar gjë me nënë? A të mos e thuaj ti. Nesë. Atëherë, neve i kemi dërguar mesazh vëllajt tënd. Dhe leta shikojmë direkt. Po pse shkoni mesazh? Pse shkruani në WhatsApp? Emo, ose po, në Viber. Po ashtu është emisioni më nënë të shimë, Viber, thotë. E, mirë. I kemi dërguar dhe leta ndjekim live korespondentin tonë tek dera e shtëpisë vllajt tuaj, d'akord? E, mirë. Po, zoti Ertrit. Urdo. A na dëgjoni mirë? Po! Jemi te për të egzaltuar sepse jemi këtu të shtëpia personit që ju kërkoni dhe ne kemi kërkuar shumë. Ouch! Dhe pas shumë mendimesh ne, dhe pas shumë sforcës, pas 5 javër që ne përpiqemi ta gjejmë e gjetëm. E, se nga ca dhe pithën, e? Nuk ju dëgjoj mirë, një sërë. Në ca dhe su matricen, e? Moj debile po për motrën të dhe po kërkojmë
Jo të për motrën, për vlajnë, kipënje të do eqin nga puna. E, kini vla. Nëna. Atir sot irtit. Vazhdo, i dashur gazetar Visjan, vazhdo se nëna nuk dëgjon mirë nga veshët dhe prandaj. Urdhroni. Një atmosferë shumë ekzaltuese, gati atmosferë vdikje këtu. Din tem. Por! Po pra, ne po shkojmë këtu pranderës, në tem jam kut vetë në sëbës, në tem pra jam. Ne po shkojmë... Din në temë. Po, ne jemi këtu pranderës, ja sa në momenti sa të apë derën, ja po presim pak sekonda, unë shtyp derën, ja të presim të dali vlaj nënës. Përshëndetje. Përshëndetje. Qa ka more, ka vdekur vlajë? Shtë, jo, nëna. Po vlajë moj mëte! Prit, nëna. Që më këtu ti? Zotir ti, si se po... Po, ju dëgjojmë, ju ndjekim... Bravo ti, bëgjem kominatit, hajde ti djetu! O, zotri... Estu je, qashtoja, kjo qashtoja? O, zot, qecoj erë vlajë. Qa do ti me këtu ti? Ta me një vesh, pëse kemi ardhur? A keni lindur 87-ën? Jo. A banoni këtu? Jo. Pa, jene Sulejmani, o vla. Ja. Zotir, tritë mirë papshin, falja familës. Dëgjo, o, gazetar. Pa, jetë ma e qik telefon muatë. Foli pak live, nënës, foli pak live. O, zotir, qafshmë, i që pak live. Nësutë, e njefteti? Jo. Jo. Qo kita shuri, ota? Jo. Zëbe. Unë jam gej, o vla. Po mirë ma t'i oti, jebja ti kufjonat. Dëgjo, po, jebi, o Visjan, Visjan me dëgjo, po. Jebi kufjot e markës Kalbuvoli. Nga ato që kemi ne. Alo! Po t'ali se si ka s'ku kufjot. Am gjona jo! Mos. Dëgjo! Po me, kushe? Po ti se kuptore kjo gjeja ishi shlokkaj. Dëgjo tu. Në zemë. Zenua jam. Maxi! Më bësi kus më nje mua. Dhe jo, ardit, tem dhe vërtetën para publikut, unë nuk kam vlafare, një që kisham ta vdekur. Po kuj poshtu e kam gjiton, më ka lekte 12.000 lek nga pensionja dhe ashborç, dhe nuk mi jetë. Dhe mi bje derës nuk bësi kësë është shpi, të kapa ta shi. Të kapa! Ku shoma, la? Zenua jam. Moj Zeno, moj bagjet pjaka, laske vdekmi, ha? Po ti moj leke... Nuk vdeku, po t'mare me këtua! Alo? A, o, Visjan, ngriju, alo, Visjan. Kam vdek. Na vrau korespondentin. Mirja bëri. Dhe gjo, ardit. Ne. Unë vetëm jam në shpi. Ti si e i keq. Hajde, mi të rego që ka to salqiche që shkonim në birën. Hajde.